dashur miq, por i takohemi në Përkuthe, ku natyrisht edhe sot do të kemi një takim të njërës prej vajzave tona, të cilin do të zbuloj pas pak. Ju përshëndes të gjithëve, përshëndetje Arjan Pronomi. Përshëndetje Bora. Shpresojmë një takim i bukur sot, ketë pak romantizëm. I bukur unë nuk e di, po që jemi të gjithë shumë kurioz për këtë takim, jam e sigurt, sepse është takimi i Adës me Bajon. Ada, i përmbushi pritshmëritë të tua Bajo apo i tejkaloi pritshmëritë, më thuaj? Ja, Bajo më ka trajtuar gjithmonë si në emision dhe aty më ka trajtuar si princesh, duke se është rritur nga një mbretëresh. Mirë, këtë nuk e vija në dyshim në farë, sepse dhe surprizat që ka bërë për ty ishin shumë të bukura edhe të menduara mirë, kështu që pa patur takime ty të ka kushtuar shumë vëmendje. Pa, edhe do ta shojmë. Po, Denzel. Desha me kur ku të fali Julit, se... Bravo. Ok, ishte pak e ashpër, por unë nuk e se mora për kesë, sepse ajo ishte qeshria mbitore. Kjo falje, mua më vjen mirë, sepse këtu është e natyrshme që herë pas here të keni debate dhe gjakrat ndonjëherë edhe nxehen shumë, po të paktën kërkoni falje në momentin që qetësoheni. Kjo është për të vlerësuar. Tani mbylleni gojën. Unë do të fus takimin, por përpara se të shkoj tek takimi, ju ftoj të gjithëve të merrni nga një natyral 100%. Me çfarë mund ta freskojmë ditën më së miri se sa me lëngjet e prodhuara nga frutat e përgjetura me shumë dashuri. 100% të prodhuara nga frutat pa sheqer të shtuar me përplot vitamina për një jetë të shëndetshme, një kanaçe ose shishe e mbushur me fruta. Natural 100%. Ne jemi gati tani të ndalemi tek Ada dhe Bajo. Shkojmë tek pjesa e parë. Ku je? Shpirë ti. Si je? Në fund. A zë do më thëje për taj? Ja, ja thonë, gjithës si ke shumë të zeqë. Unë të këty shofë shumë për te asaj që duket, ti një femër që realisht ndoshta më pami parë të rheqë ajo sensualiteti, fiziku e tjerat. Por që duhet ndalem edhe të pastërtia jo të shpirtërore që sa kam cekur asë si herë në programë. Dhe kjo është një gjë që ty të dalon nga të tjera, më kujton. Që në moment e parë që ke hyrë, ke dhëna të shkëndijen të këmua dhe ti e di shumë mirë këtë gjë. Dhe që në atë moment, unë do me tonë pau për adën. Falem dhe që më ke vlerësuar dhe ke kuptuar që në fillim se si jam. Janë të valla të persona që e vita. Edhe duke e parë që ti po mundoje pak që të afroje me mua. Për ndër me zipoj prisa se që do më thuje. A dhe ti pa. Really bugur. Si ka mund si gjithë kjo gosë, si ka që bugur, ka që mirë. Bërë ato zgjedhje pak pa sens më duke, nuk e di. Kush nuk të pëlqeu më shumë nga ato zgjedhje? Për mua ishin zgjedhje. Ti do më thash ka pëlqyer asnjë? Jo, mua m'pëlqen ti. Po nuk e shoh fadën me tjetër përveç se mua. Do ta shohim se çfarë do bëj Bajo. Do e shohim patjetër. Për të më fituar mua. Pasi ndonjëherë lidhje me gocë të madhe më shumë, madhe se vetë jote. Kam pasur një lidhje që ka zgjatur pak, por që mbaroj me konsensus nga të dyja palet. Po, e o shpirti im ti, ma thuaj, qa do t'dish? Wow! Qa do t'do gjeje, ma thuaj? Duhe, jo, të pash që parë, në të gjithë pak telefonin. Po, pa ti e? Se të pash pa dashi, që pash ishe një gotë. Kush është kjo gota? Kjo gota... Mi ti e ta shumë pak mi. Nuk është... Jo, thjesht mua në faktë në pëlqeu shpreja, kur zoti ti jep ti një shansë dytë, mos përsërit, po të jetë nga din. Edhe kjo lidhet me të shkuarën, edhe me të tashmes. Po më pëlqejnë dhe tani? Po pëlqejnë, normalisht që do të pëlqejnë, a ju bote. Si mos pëlqejnë. Si mos pëlqejnë. Si ku të më princeshët? Mba. Si ku të më prapë princeshët? Mba. E kemi me tre erë, edhe njerë, se tre erë me bënë gjithmonë. Si ku të më princeshët? Ta zemër një shumë e mirë. Edhe ti e shumë e mirë. Shumë shpirëtje. Zemër fare. Pse të tonë? Avash, avash, rritë që kësho. Qa do bëhet i tjetër për mua? Qa do bëhet unë tjetër për ty? Me fjallë? Me fjallë gjithë flasim, po unë ka full me tjepra. Qa s'ka ta? Po t'je shumë i vogël, mërë. Unë jam i vogël, a? Je shumë. Ma the edhe mua këtë që jam i vogël.
para meje. Këtë që jam i vogël. Jo, është fakt. Është fakt, po që lidi ka mosha. Burrat të regonë nga vipë. Unë se jam prins. Unë se jam prins. Ose prins. Ose zotë. Nuk ishin në fund komplimentat për Radën në këtë pjesë të parë të takimit, Bajo. Mundoheshe gjatë gjithë kohës kisha kontakt fizik me të, puthje në ballë. Pas kishë një përvoluar, more djallë. Së më të jetë, më i Mikela. Unë së mundi e një përvoluar për Radën. Thjeshtë gjitha ato veprat që i bëra për Radën, që nuk i quaj vepra, vepra në thonjëza, janë dhe pasyrimi i gjithë takimit dhe të bëvese. Kaq shumë e pëlqen Radën, apo e ke fiksim Radën? Jo, së shumë pjesë fiksimi, e pëlqej. Më shkakton gjëra... Dridhje hormonale. Jo, dridhje. Po që të dridhje? Më shkakton shumë emocion, shumë... Një emocion vete, e kuptan. Qa emocioni, Baja? Shumë emocionat. Unë do t'i bëj një pyetje Adës, por ajo që pse ka filluar zgjedh vetëm më të vegjël se vetja dhe do të dominoj gjatë gjithë kohës. Prandaj e bën këtë zgjedhje. Si ku e bën fare? Ti e di shumë mirë për çfarë kam zgjedhur mbaj. Po të dilën jashtë. Edhe ti më të vegjël se vetë e ke zgjedhur. Ku e bën? Po të dilën. Jo, një minutë, më drejtove mua 2 sekonda bajo të lutem. Ti e di shumë mirë për çfarë kam përzgjedhur mbajon. Mbajo është përpjekur gjithmonë më shumë dhe unë zgjedh tu çunat që bëjnë diçka për mua. Nuk zgjedh, domethënë kush zgjodh di një më përpara dhe ta zgjedh si puna jote. Ju bëri asgjë për ty. Jurgeni, Jurgeni çikur jam futur në emision, ka thënë shumë gjëra për mua. Në emision asgjë. Ka thënë, mund ta shikosh emisionin e parë. Me Bruno kam pasur një kontakt me sy dhe në çështë se ti nuk e ke parë është puna jote. Ju lutem vetëm me radhë. Bajo, çfarë ke për të thënë ti, Mikele? Sepse të jemi realistë tani dhe ne pam një djalë të marrosur pas Adës, e kupton? Edhe pyetja e Mikeles ndoshta nuk është edhe kaq pa sens. Pa sens, po ajo pjesa e jargëve, e kupton, mua nuk më duket hishme. Ishe shumë i dhënë pas Adës, ndërkohë që Ada po do të shprehej. Mund të ketë një mënyrë tjetër të shprehurit, mund të ketë një mënyrë tjetër të shprehurit. Shumë shpifur. Kjo pjesa shumë e shëmtuar, pjesa e jargëve, e kupton? Ke ndjes për shprehjen, ishte tepër ne gjithë vajzat pamë se shumë i përfshirë pas asaj. Ishte përfshirë shumë tek. Po deri sa kam kërkuar me ngulim të takim normalisht nuk mund ta lija pak pauzë Adën. E kam kërkuar. Arsa të fillosh të bësh dhe krahasime? Jo, s'ka lidhje krahasime, thjesht e kam kërkuar me ngulim dhe e arrita. Mirë, dua të dëgjoj mendimin e djemve, si e pat Bajo në këtë takim? Si e pat një djalë në marrëdhënie me një vajzë? Hajde Niku. Atëherë më vjen mirë më në fund që doli një djalë që u përfshi me femrën, do të thënë kishte emocion, transmetoi emocion. Ndërsa sa për Adën nuk e di nëse pret vetëm dhuratë që të na ftosh dhe ne të tjerëve se për fjalë kemi bë komplimentet, kemi vlerësuar gjithmonë. Okej, okay, jemi shumë. Unë mendoj që Ada ja ka një shans bajës se u mytë të i bo surpriza. Po qa lidhje ka surpriza, surpriza është tjesht një vlerësim, më qa i keni këto? Për se do them diçka pastaj vao të mbaroj. Unë mendoj për atë arsye ka pa tani shans bajë se përndryshe nuk mendoj se kish funksion. Do të testoj diçka. Të lutem, mund të dëgjoj atë? Përndryshe ç'a? Përndryshe nuk ja kishe hap shansin thjesht. Po kujt do t'i jep shansin? Në fakt unë po voli për bajën. Po ti e ke një ide për derisa e the? Unë çka ka çfola, çka ka mendova. Ti e po rri pastaj mos fol fare. Në fakt o bëram. Mbaj e mund, të shkojnë të një mesajë shkurtër promocionale dhe këthehemi, okay. Shumë shpejt. Shiken Posh UK, faqa online nga Londra, për të gjithë ju që kërkoni produkte 100% originale të brendeve më të famshme botërore me çmimet më të mira. Shiken Posh UK vjen me një gamë të gjerë produktesh për femra dhe meshkuj nga veshjet e deri tek aksesorët. Markat më të njohura vinë tek ju në kohë reale brenda 14 ditëve, duke ju dhënë edhe mundësinë ndryshimit të masave për çdo problem që do të keni. Por ka edhe diçka, Shiken Posh UK është edhe blerësi juaj personal. Mjafton të dërgoni produktin që dëshironi me një mesazh në faqen e Instagramit dhe stafi për kujdeset që porosia e kërkuar të vitë tek ju. Çdo produkt në Shiken Posh UK është original dhe shoqërohet me certifikatën e autenticitetit. Shiken Posh UK garanton korrektësi, cilësi maksimale, transparencë në blerjen e produkteve si edhe çmime të arsyeshme. Bëni follow Shiken Posh UK dhe vetëm me një mesazh në Instagram Londra vjen në shtëpinë tuaj. Po Ada. Doja të thoja për pjesën që ja kam dhënë unë shansin Bajo, sepse më pas ka mbyt me dhurata, se këshu thanë.
nuk është vetëm kjo pjesa, ajo pjesa e dhuratave është vlerësimi që i bëhet një femre. Se ju gjithë çunat që jeni këtu, po bëni më pjeshka se ne. Jemi ne pjeshkat, jo ju. Ju duhet i vlerësoni gocat. Nuk thot një njeri, po bëra nuk thot një nga çunat diçka, për shembull për një gocë, po gjithë pëlqej vetëm veten e vet. Presi vetëm nga ne, Bora, shumë e vërtetë edhe gjithsesi përpos kritikave që kanë përbajur, nuk them që nuk më pëlqen shumë të vlerësuar. Unë si vajzë mendoj se shumë të, për të vlerësuar surprizat që i ke bërë në mënyrë se si jep. Është çuçi doli një që jepet vajzave. Generalizot lutem, atë ka munguar ty interesat dhe vëmendje nga ana ime nëse s'kam bërë asnjë dorat? Po, më ka munguar. Çfarë vëmendje ka bu? Hajgari ka bënë. Se takimin ton siç dhe ti e pe, shumë mirë fokusi ishte ti, edhe duhet ti domethënë nxjerr dilje sa më pas, se lart dhe vjen këtu thua çfarë për shafosh. Me takimin ton ne të dy që kishim krisje, nuk isha fokusi im. Unë. Më shumë ishte ti. Nuk mund thuash, atëherë ti mos generalizo, lutem se kjo nuk më pëlqen. Nuk mund thuash se djem bën pjeshka apo si thash, se nuk i bën dorat. Unë për shkakun jam tipi, thonë zarë, mos e merr kuptimin e tyre. Jo, jo, e kuptoj batutën, po duhet të thonë se ty nuk ka mungu vëmendja as interesi nga ana ime nëse nuk ka mungu asnjë dhuratë. Po Mikela, do të thosha që jam fare dakord me këtë pjesën e dhuratave, që kur të bëhen dhurata duhet ta vlerësosh se të vlerëson më shumë, ndërkohë që bajo në momentin ku ti kishën e sulmuar në këtë studio nuk ka hap gojën të të mbrojë një herë. I rrofshin ato dhuratë, nuk e mbrojtur ti. Po, ka mbrojtur. Po. Kam qenë unë vetmja këtu që i kam fol Edit atë ditë, që kam thënë ke parë se si është, pse zgjodhe. Nëse et poshtë ku për ty, faleminderit. Kujtuar në momentin kur një mashkull nuk të mbështet, atëherë kur ti ne ke nevojë për mua të jam që jam totalisht gabim. Momenti që unë i bëra surprizën Adës, madje kemi folur edhe në backstage, nuk është Por nuk ka lidhje surpriza kur ti e ke e di atë surprizën Adës në momentin që një mashkull ofendon, ti nuk flet. Në momentin më të vështirë të Adës unë i bëra surprizën Adës, madje ja thash të gjitha, madje kam shprehur edhe një pjesë takimit, por rri e sheti macë vogël edhe do të gjosh. Jam macë. Jam dilemi të kjo pjesa e dhuratave. Në këtë rast Bajo i ka bërë surprizat në lidhje me Adën. Çfarë doje të tregoj në gjithë këtë? Interes shumë të madh vetëm për Adën? Patjetër. Duke e lidhur edhe me gjithë sjelljen e tij në takim, që i tregoi një vëmendje shumë të madhe. Patjetër që tregon një interes për Adën, sepse dhuratat kanë qenë në dy herë, më duket, ëh, tre herë, akoma dhe më. Dhe nëse një djalë insiston dhe tregon edhe këtë gjë që ka një naivitet mirë, do më thënë në sensin e mirë të këbajo, sepse nëse me dhuratën e parë zdolin takim, nuk është e utërojgjë dhe u këthyë nga Tola apo nga Ridvana, vazhdoj prapë, më kërkoj, dhe kjo këmgullja e letë dhe e këndshme me këto me dhurata dhe me kortegjimi që i bëri Adës, të rëgonë që me të vërtet ka diçka, të pakten atë parapëlqimin për të dalë një takim dhe për të qenë përballë me Adën në një takim. Kjo është e sinqert, për ndryshe mund të ishte referuar apo kaluar të vajzat e tjera, apo të kishë ndodhur si në rase që kemi parë që zien dhe konfliktohen pastaj edhe pasi kanë bërë një dhuratë dhe janë surprizuar me njëri tjetrin. Okej. Por, doja të dëgjoj të përshkoj Markon që ka aty gjysore me dorën lartë, se Marko dhe ti je i djalë që ke bërë dhuratë. Po, edhe doja ta specifikoj, sepse Mikela vazhdimisht domethënë po i thot atë se ai s'ka pasi gjë për ty. Ti nga dita parë që ka ardhur këtë emision, zihesh me të gjithë. Dhe me gocat dhe me çunat. Unë dorën se po flas dorë. Dhe po kapim për pjesën që gjithë pëlqimet që ti ke pasë, gjithë çunat që ti ke dalë takim, ti vazhdimisht ke bërë debate dhe asnjë nuk të ka mbrojtur. Tash ti pret që ta aprishim gjithë formatin sepse don ti të fusësh hunën çdo takim siç po bën ke Baj dhe ka Ada, që ti ndjesh mbrojtur nga çunat. Pres un nga ty se nga ty e pash reagimin shumë mirë. Nga gjithë për reagime shumë mirë, ti do vazhdosh do zihesh në këtë studio, po të njëjtën gjë po bën. Nuk po kërkon të dalësh me shpatë më mbrosh mua se nuk kam nevojë un këtu për. Ti atë po kërkon. Atë po kërkon. Atë ditë që un kisha vërtet nevojë për mbështetje ti nuk kishe. Ti për ditë ke nevojë. Bilës ti po të vazhdosh flasësht të ashtë, do zhjesht dhe matë dhe me bajën dhe mund të alësh prapë. Jo, nuk dalë, pa me rakë. Rri, qëtë da jo pjesë, nuk presë, nga ty nuk e presë. Ske që prat nga unë që sepse ne du të presim nga ju, sepse formatësht do të nëzhjën ju ne. Po pra, për kur ti rri aty, nuk që që morë mikrofoni njërë të flasësht, që që morë mikrofoni njërë të flasësht, dhe më të presun, erdhe më dhe një dhurat edhe ashtë. Pre tani që të zgjidhë tjetër. Jo, më jo, unë nuk kam nevojë për gjëra materiale fare. Nuk kam nevojë për robin, do ta mbrojnë. Ti çfarë njeriu është? Të di se si do sillet me mua. Si do ta morësh veshin? Me veshin takim. Unë jam duke qarë shpinë se pas nesër ku jam qitë. Do ikësh, do mblesh shpinë të qarë. Jo të vish në qetësosh. Po ti pse do vitesh shpinë? Po prima, mos ku ka shpinë.
larg, mos shkon kaq larg, baba, shqetëso, shqetëso, është shumë larg. Nuk kam një mbështetje nga ai. Po pikërisht unë mendoj që do dal çif nga këtu, nuk mendoj të luaj. E po kur je çif, mund ta kesh me partnerin këtë pretendim kaq të madh, jo një ideal që ka dhënë një dhura. Se sa është pjesë e karakterit nëse ti ndihesh keq të mbështet dikush apo jo. Okej. Shkëputemi për një hapësirë shkurtër publicitare dhe kthehemi pas pak. Sërish në studio jemi duke ndjekur takimin e Adës edhe Bajos, është takimi i parë mes tyre, megjithatë shumë interesante dhe vazhdojmë të jemi kurioz se çfarë do të ketë ndodhur në pjesët e tjera. Ndërkohë kishe diçka Ridvana? Po, ora kishe doin, kishe një pyetje për Bajon, si u ndjeve veti në momentin që Ada tha që je i vogël, bëri disa komente jo të hijshme në lidhje me ty. Sensi asaj çka tha Ada, ishte në moment, ndoshta në momentin e duhur, ishte dhe pjesa e takimit pak me batut, edhe nuk është se mora bazike atë gjë, kupton? Nuk ofendohesh nga ajo gjë? Nuk ofendova. Ti Ridvana, në çështë ke parë mirë ato takimin, ai ishte një sens humori që i them më pas ti e pikolo, e i vogël, që kështu s'është një gjë e madhe. Nuk e marr personale ti, po takim, po do të jetë gjë mendosi ti. Dije, keni diskutuar në takim edhe këtë. Do ta ndjekim tani pjesën tjetër të takimit dhe kthehemi më pas në studio me diskutimin. Po më qanë, me? Dhe zbëllo shumë shpejt. Po mos i kaj shpejt. Bajo! Ua, sa vërë. Zgjitha të që do bëm ty të ndjesh e veçantë. Ua, princin. Më princ. Mos me ndoj që unë jam vetë ma i brendi që tu paraqita ish parë. Unë edhe mund të shërbej, dhe. Me zi po pres. Në lejo të shërbej. Se jo më bëllqeja. Ta shofim. A, bravo. Sa gentleman që je. Pa tjetër shko. Me detaje. Pikërisht për ty. Më pëlqen shumë kjo ideja jote. E bërë shumë bukur. Edhe për këtë letrën. Që deri diku më pëlqeo. Pëlqeo deri diku? Mm-hmm. Sa deri diku? Do të themë më vëmë. Të më filizin në fakt është unë mikë në lojnë e ti. Është në zhduke. Edhe të përfajson më së mirë të jam, kuptan? Mua? Pa tjetër t'je veçanë. Të ndafilizi? Në qofë se gjitha të jam, të ndafila të kush t'je zi. Po mirë, ka ishë mirë jemi të gjitha t'je, po je vetë me mua? Që si e kështë dhurata? Unë i mirë jam me atë që ndjej, t'jemi mirë. Po mirë, ti ke shkrujtu këtu gjitha të që të bënd ty të ndjesh e veçantë. Kusht ka bërë ty dherë mësot atë të ndjesh e veçantë? Gjise cili ka një gjithë veçantë. Gjithsesi, po kur bën vepra, ne po flasim për vepra. Po mirë. Ti e veçantë, unë jam i veçantë. Ti tani gocët kështu i bën për vete? Thjesht janë gjëra që i bën sistematikisht dhe jo mekanikisht. Jo, unë ta bëra pyetjen se doja të dija për shembull deri ku arrin Baja. Baja nuk ka limit. Jam unë i pari, edhe kjo më pëlqen. Jam unë i pari, ka pasur dy të tjerë që kanë pas takime ty dhe nuk kam menduar të bëj një çoftë një diçka shumë të vogël, kupton? Kurse unë e bëra, është thjesht gjest, ndoshta nuk është vepër e madhe se ta citosh si vepër në thonjza duke diçka kolosale, por që është diçka që shpreh ndjenjë aty brenda. Nëse unë kam pasur 3 takime, ti e 4. Në fakt dhe jo 2. Unë thash 2 se njërin nga takimet nuk duhet ta përmend fare, se s'më ka pëlqyer. Kush? Ai takim i parë nuk më pëlqeu. Pse gjithë qërënët nuk pëlqenjë atë takim në parë? Në gjithë të takim që unë kam dalë,
Ka thënë zgjidhja e parë ka ishte e gabuar. Unë nuk pëlqej meshkujt që bien kontradikt me veten e tyre. Thjesht ideja ishte e tillë që këta persona që bien në kontradikt pas fuqishme me veten e tyre, janë realisht persona që për mua janë zero, i shumëzojnë zero. Pse këmbgule ka shumë, kur ti ke menduar që zgjidhja ime e parë ishte kot. Gjërat që dua, unë ja arri. Ti ishe një nga gjërat që unë doja. Arrita. Arrita. Në takimin e parë. Në takimin e parë, edhe ata që du pasojnë këtë takim. Gëzuar, për që do të ngrem? Kam shumë këtime nga studio me këtë verën. A, që këtime? Kam shumë persona jo. Që persona? Ka shumë persona që kam pirë, jam bërë spot, jam shtrirë diku nga kjo verë. Se di, për kjo e ke fjallën? Më mirë mos ta di. Mësuar, për që e ngritëm, për ato që ishim për... Për ato që shtrien buzët liqenë. Jo, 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 për ato nuk e pi. E po nuk ishim parë në njërë takim të tilë. Vërtet, mendojnë që është kaq e rëndësishme, jo vetëm surpriza në takim të parë, se unë zdo të ishuaj athjesht surpriz, këtë është ishte performance në takim të parë. Kaq e rëndësishme është për ta fituar vajzën? Në fakt, Bora, unë duat të realizoj dhe një ambient që vajzat ndihet mirë. Qofse unë ndihem mirë me ambientin, jam i sigurt që edhe vajzat ndihet po mirë me ambientin që do i përshtas unë. Si mendojnë të tjerët? A duhet vërtet një surprizë e tillë, një performancë e tillë po Bruno? Dhe çfarë të shtyu ti Bajo që të mendosh që ai lloj ambienti është më ideali për Adën dhe jo një shtëpi me bizhama që të rrihet për qef edhe komo. Ajo thjesht ishte ideja ime Bruno, mua ashtu m'pëlqeu që ta bëja me Adën, ashtu e bëra. Pra po pse pikërisht zgjodha atë gjë? Çfarë të shtyu të mendosh për Adën që do pëlqente pikërisht atë gjë? Nuk e di, pëlqen sensualiteti, eleganca, finesa që ka Ada dhe ndoshta përshtatet pikërisht me atë ambient. Okej, po Elvisa. Duke qenë se ne e dimë të gjithë se kush i flet vetes Prince këtu në emision, Ada i foli Bajos Prince dhe unë mendoj se Ada në atë takim donte Edin dhe jo Bajon. E ke shumë gabim. Është mendimi im me çfarë pashun aty. Okej, okay, mendimi jot, okay. Unë nuk më ka pëlqyer nisan kur të krahason dikush vetëm me një Prince, se Prince e dihet kush është e para. E dyta, Prince. Kush është Prince? Prince nuk është kamajer. Po princi, në qoftë se ti je princ, unë jam vlot. Princi bëhet edhe lyps, edhe kamarier dhe pas. Kjo, në qoftë se kjo po më hapi përshtypje shumë modhe se princi nuk e krahason veten me një kamajer. Po keq kuptime, kamajeri ka punën e vet. Po nëse ky thot vetes princ, ky për mua nuk ka princ. Jo, unë jam zot, e citova, unë jam zot, nuk jam princ. Po çka, mos e krah zot veten me zotin. Zoti i lart, jo, jo, zoti i lart. Mos e krah zot veten me zot. Zoti i lart. Jo, më jot. Zoti i lart. Zoti nuk e shet kush. Unë e ty ç. Më jot as. Unë e ty ç. Ti nuk je zot jam. Zot jam është aty ne, ti nuk je zot. Ja, ti aty shëdi. Ti je një njeri, ti je si na kreç këtu. Më jot këtu, më jot këtu. Ti je thjesht një njeri që ka dy kom, dy dur, një shpirt. Jo, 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 më jot. Mos e krah zot veten me zot. Ta shpjegoj. Mos e çtu. E prish e kret. E po ta respektin për ty deri dikun. Mos e presh bajo. A do mlesh tash? Po mos e presh. S'ki nevojë me vuj. Nuk ke nevojë. Sa asnjë as kuptoj nuk krahasohet me princën, i princ zotë. Më dëgjo pak, më dëgjo. Është Zoti. Është Zoti, është Zoti. Pas Zotit vi unë që jam Zoti prap. Jam 500 shkallë bosh, pastaj vi princra, mbretra, tigrat, luanët. Princeshat gjithë gratë luajnë. Fatikisht brinda se ka në vendin konstora. Duaj kjo? Hajde, Mikela. Ky takim u duk një shtirje totale nga Ana Bajos. Nuk është pëlqimi aq i madh, thjesht e ka bërë për vëmendje, që të marrë ai vëmendje dhe të pëlqejë si të duket pak se s'është dukur fare. Se bëri me ty. Se nuk e bëri me ty. Ta mbaroj të shapo të thotë se po përmendte faktin që unë e bëra i pari, unë e bëra i pari. Kushdo nga vajzat mund të kishte qenë, thjesht duhet ishte ai i pari që bënte ato lloj gjëje. Kushdo nga vajzat. Po ti thashë të kishe pëlqyer ty, a jo mua. Je sigur që më brapa s'kesë nga shpërë pëlqim për mua? E, super sigur. Do t'ja fjallëm vetëm pas pak, Albi, vetëm për pak sekunda mesaj promocional. Edis Biocare në jetën tuaj je fund stresi duke ndalur për gjithmonë rënjën e flokëve në të dy e gjinit. Serumi i Dafinës rrit flokët vetëm për 2 javë, sepse bukuria rrjedh nga natyra. Serumi i Dafinës me një formulë ekskluzive për Edis Biocare, mrekullia në dorën tuaj e përgatitur me procesin e ftohtë në mënyrë që të ruaj vetit ushqyese. Gjethet e Dafinës janë të pasura me vitamin A, vitamin E, alkolaide, acide yndyrore si acidi laurik, acid folik, palmitik dhe oleik, gjithashtu të pasura me minerale kaliumi, kalciumi, hekuri, seleni.
Fetit e tij hidratojnë skalpin, ushqejnë bulbin, nxit daljen e flokut të ri akoma në vende që s'ka flok fare. Ndihmon në trashjen e fibrës, ndalon rënjen e përhershme apo përkohshme. Siguron rritjen në vetëm 2 javë ideale për gratë shtatzana dhe pas lindjes. I përshtatshëm për çdo gjini dhe grup mosh. Për më shumë informacion rreth produkteve dhe konsultim profesional nga estetistja ose mjekja e dyqanit, si edhe stafi i mirë trajnuar, i vizitoni në adresa të Durrës tek Volga në Tiranë rruga Bardyl ose në faqet e Instagramit Edis Biocare dhe Edis Biocare Tirana. Jemi kthyer sërish në studio Arjan. Deri në këtë pikë. Pjesë e dytë ishte interesante dhe dua dhe unë ta vlerësoj si ide origjinale atë që Bajo kishte gjetur dhe duke pasur parasysh natyrën pak si djali ëmbël, edhe lozonjar dhe i përshtatet edhe kjo mënyrë qasje ndaj një vajze siç e ka bërë me Adën. Dhe nëse një djal kërkon konfirmime të vazhdueshme duke filluar me dhuratat, pastaj tek ajo mënyra duke i shërbyer, në një farë mënyre një djal në një raport dashurie duhet të jetë shërbëtor në thonjza i një vajze, se përndryshe nuk ka kuptim. Përndryshe s'ka kuptim se nuk shkojnë atje për të bërë një gardë, domethënë se kush është me karakter më të fortë apo kush është më kapriçozi apo kujt i del e drejta. Por duke u kthyer te kjo që thash, duhet të kthehem ty Bajo, se derisa thash një djalë dhe ti e tregove shumë mirë dhe e bëre në mënyrë të mrekullueshme që duhet të jetë shërbëtori i një vajze në një tavolinë dhe duke e kënaqur, jam absolutisht kundër asaj që the dhe u shpreh un jam Zoti i lartë. E di që e the për batut, e jemi të sigurt që nuk je ai. Der tani, por nuk duhen bërë shakara të tilla, nuk janë për të qeshur. Jo çdo gjë që thuhet Bajo, dhe çdo gjë që bëhet mund të qeshësh, se e ke shumë të lehtë ta kthesh në të qeshur e të japësh një buzë qeshje. Dhe e di që ndoshta foli gjëra pa kuptim, domethënë në lidhje me veten e tij, duke bërë dhe autoironi, jam un princi apo si jam un apo je ti, nuk bëhen këto gjëra në një temë dhe në një çështje kaq delikate sa kjo. Ndaj e bëre për batut, mos e bë më se nuk është një batut kjo gjë. Patjetër. Mirë, është e tepërt. Megjithatë nisin debatet po prapë, dhe unë nuk e kuptoj, kam edhe diçka tjetër të paqartë. Pse sa herë ka Ada takime përmendet Edi në për takime? Sepse është takimi i parë. Për faktin, përmendet për faktin se ai ka qenë një pjesë aty edhe është e pashmangshme ta heqësh. Po pse nuk përmendet Jurgenin për shembull? Sepse Bora un kam pasur një... Sepse princi përmendet çdo gjë. Atë flasën... Dhe atë princi është nishi. Të duket vetja, nuk e di se kush ta ka thënë atë emrin. Ideja ka qenë shumë mirë e Bajos. Seriozisht e kam. Ideja që e ka bërë çat vend, çat surprizë me Adën, nuk është shumë e mirë. Seriozisht e kam. Po aty kish pas jeni princë dhe joni kamajerit. Po Ada. Unë nuk e di pse sulen gjithë këtu, se Bajo është kaq gentleman edhe nuk e di domethënë pse gocat e tjera xhelozojnë në thonjza. Jo, s'po xhelozojnë. Për këtë gjë, se Alvisa vdiq një herë duke përmendur princin e princit, Edi përmendet gjithmonë takimet e mia, sepse unë kam pasur e para njëherë takimin e parë. Dhe e dyta kam pasur një përplasje. Pas kalon çast për shtypje se po përmend çdo herë. Shumë keq po pra, me hey, Ada, lutem. Ada, a ka mundsi, a ka mundsi më shikoni? Nuk dua fare të komentosh ti. Unë hey, kuptoj një. A të kalon çast për shtypje takimi jona? Ti si ke fytyrë ti të komentosh më takimet e mia. Por mos fol fare, je më bukur kur nuk flet. Po ti ke qenë aty si mbretëresh, ky si rrinjë të sofë një pa fol, rrinjë pa fol. Po pse po qesh? Po ti pse ikën direkt? Nuk po qesh. Pse po qesh? Pse nuk e injoron? Pse po qesh? Po qesh. Ka mundsi mos fol fare. Po ti pse nuk e injoron? Ktu është e bukur. Ose mbjen aty te veshi me mikrofonin për herë. Edi backstage, ngrem Edi. Ja, Edi në takime Edi. Në studio Edi, edhe në ëndra Edi. Kush të ka përmendur ty në backstage dhe ngrim? S'kam komentuar në këtë. A do t'i japësh rëndësi vetes, po si as gjë. Po ja jep ti rëndësin. Si ja kam dhënë asnjëherë rëndësin. Ti më shumë vëzhgj për këtë Edi se sa. Do vazhdon ti edhe pa. Po vetëm ai e merr se fare Adës edhe Edi. Mikela, po pse nuk e kuptoni që dhe Ada ka një mlef me Edin, sepse edhe te prime i fundit u ndje shumë keq që Edi ul për ballsajt dhe pastaj u ngritë Ela aty. Normalisht sa e mund të dëgjoj Edi dhe nervozohet dhe acarohet. Është natyrale kjo, sepse është një djalë që përveç takimit para, po të gjithave e ka bërë të ndihet në disa situata shumë keq. Dhe do reagojë njeriu.
Po, por kjo e ka si veti që ignoron gjithmonë, nëse nuk i pëlqen diçka ignoron dhe me atë nuk e bën këtë gjë. Kur nuk e kam ignoruar? Po, ignorimi gjithmonë i kthesh neve na ke ignoruar gjithmonë, po, nëse nuk të pëlqen biseda, si të nëse nuk të pëlqen biseda, je kthyer nga anëtia dhe ke folur me borën. Edhe unë me edi nuk e kam ignoruar. Jo, nuk e bën asnjëherë këtë gjë. I kthem përgjigjet e zjat, zjat bash bisedimet e debatit. Jo, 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 e ke shumë gabim. Bora mund të fashë të fol me edi. Do të thon diçka lidhur me këtë situatë po Albi. Po shpirtin. Para do ta nisja nga ajo, Edi jam qenë vetëm princ, po një princ bëhet kamarier, lypës, shëpëtor dhe çdo lloj gjë për femrën e vet. Për princesën e nuk thotë un jam princi, edhe thjesht rri princ. Dhe për sa i përket takimit, pash një bajo shumë të përfshirë, po kam një pyetje shumë drejt për drejt. Ishte thjesht arritja e faktit që dole me Adën dhe mbaron aty, apo je vërtet kaq i përfshirë dhe kaq i dhënë te Ada sepse dukesh sikur gati pastaj të deklarohesh për Adën? Jam i sigurt se ky takim do pasoj të tjerë. Okay, po, Hysen. Po, për takimin nuk kisha asgjë, ishte shumë takim i bukur, më pëlqeu, baju ai ishte shumë i përfshirë dhe i themi bravo. Por diçka doja të shtoja për bajon dhe për Edin që njëri e quan veten princ edhe tjetri e quan veten mbret. Tani do ju sugjeroja të shikoni një herë filmin e Titanikut edhe të kuptojnë se çfarë është dashuria e vërtet, që nuk e në as princi dhe as leku nuk mund ta fitojë dashurinë e një femre. E drejt, edhe kjo, patjetër. Po vdesin ata të them. Mirë, okay. Çfarë? Vdesin ata të Titanic ku i thash. Pra ka kanë që bëjnë sakrificë. Jo të dy, jo të dy. Nuk vdesin, po nuk kanë. Po marrë shumë zonë. O të garantoj, ajo ishte një tragjedi shumë e madhe që vdiqën shumë persona, por po dashuria është një tragjedi gjithmonë ojë sen. Po ju le të kuptojnë që as princi nuk e fitoi dot atë vajzën, po e fitoi ai djali thjesht. Te Titanic është tragjedi, e kupton thjesht, këtu kemi ardhur për dashuri edhe. Nuk mendoj se ka një koment me vlerë. Të krahasosh Titanicun filmin. Ka lidhje, unë thash të shikosh filmin të kuptosh çfarë është dashuria e vërtet. Edhe po, kush e fiton? Ai prandaj është princi apo nuk është në jetë reale, valla. Jeta reale është komplet diçka tjetër. Dhe besoj që ti diçka për dashurinë e vërtet. Ça bën për dashurinë e vërtet? Vjen në program. Vjen në program. Vjen në program për ishin e vet. Po. Po, po. Program, po ty nuk ta them dot çfarë mund të bëjmë shumë. Ah, do të thënë ka. Nuk ja thua dot Mikelas. Ose nuk është në preferencat e mia Mikela. Kush është nga preferencat e tuaja? Do ta zbulosh për pak. Okej, okay, mirë. Që një hapësh dhe përgjigjen. Okej, okay, mirë. Të ndajlem të kthehem edhe njërë të këta kimi, Ada dhe Bajo. Më bëri për shtypja i të rëndafili zi. Mm? I thash për shpegimin e të rëndafili zi dhe ishte që të rëndafili zi është shumë i veçantë. Jo si këmbo. Gjithë të kuqet. Dhe ashtu edhe ti në studio, më tha mu. I zi? E zë? Si, jo, jo, e fa në mënyrë e veçantisë. Gjithë direkt negative, moj gota. Do shta që që e përruar, ma. Kam i telbin. Bora, mund të shtetë që në. A jeti një trëndafil i zi për ti? Mua më pëlqen që ndje me veçantë që kësho. Po në raport ma të qëfar për cilë një trëndafil i zi? Yeah. A, okej, nuk e mora ashtu negativisht, ajo nuk jam fare, se jam një trëndafil i bardë. Por që duke më thënë në ato sensin që më tha Bajo, nuk e mora për keq. Mos u bëj dhe ti vetëm angjëll, je dhe djall. Okay. Normale që gjithë. Po Alex, po. Femrat po, janë po. Pak djall. Një pyetje për Bajo në kisha. Me që ata që ka kaq e veçantë dhe pas ka gjithë këto gjërat e mira për ty. Në qoftë se një nga vajzat e tjera do të ftohet në takim dhe i pranoje? Patjetër që po. Ai s'u deklarua se po na fikson. Ai çike. Ta vëmendi sot ishte për çdo vajzë. Është shumë e veçantë. Pra, do të ftojnë takim. Nëse je aq i veçantë për bajën, supozoj që gjithë të tjera nuk janë aq të veçanta. Nuk ka lidhje. Në atë moment unë e bëra të ndihej e veçantë atë, sepse realisht është e veçantë. Okej, mirë. Mirë, kemi edhe një pjesë tjetër të takimit për të parë edhe për të komentuar, por vetëm pas pak. Shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare. Sërish në studio kemi ndjekur vetëm dy pjesë në takimi i Ados edhe Bajos. Kemi ende edhe një pjesë tjetër për të parë. Mund të flasë Bora tani? Bajo rrit atë përshkallëzon besoj atë gentilesën e ti, por që në basë kësaj gentilese, njerë ju duhet të ngri shumë pikpyetje. Se cila do jenë këto të shikojmë dhe pjesën tjetër që... Pas pjesës tjetër, bëjmë një komend pas taj në përmbyllje të gjithë takimit. Shohim edhe pjesën e fundit të takimit Ados dhe Bajos. Bajo, pse më dukesh pak si tip Casanova ti mua? Si Casanova? Që të bën për rata e gjëra vetëm për fituar ato takime dhe për dalë me mua. Këma thë? Mhm. Që të bën ty që të mendosh këtë gjë?
Po sepse duke, ti bën dhurata, si dhe shëmbël. Ku pëse së ndonë? Do të disi ku do të dalësh. Oke, pëse së ndonë këtë gjë një sens tjetër. Unë i bëj këtë gjëra thjesht që ndihem mirë me veten. Edhe në qofë se ti zgjedh dikë tjetër në takim, unë prapë do jem aty për Adën. Si do që të marri situata. Më lej pak të shërbej. A njërë. Aty në emision, jemi të gjithë për të njofër, si do njofër shtë vajzaj, që së të pëlqenë asë njëra të pëlqenë vetë mund, apo jo? Tani të kjo pjesë për diri sa ti këtë në hapsirë për tjerë me ishkuj edhe unë. Po pak më përpara më të e një gjë tjetër. Jo, në fakt të thash, është edhe tjetë. Jo, nuk është se bje kontradit. A, shkoj që keni vetëm lafe. Thjesht, jo, nuk janë lafe, thjesht në momentin që ti lë hapsira për dim të tjerë, edhe unë të deklarojmë të dalishtë. Pak më përpara më thej që mua nuk më pëlqen asë njëra aty dhe më pëlqen vetëm ti. E shikojnë që edhe ti po bënë dreta? Më intrigon në fakt inteligenca e... Do me thonë mua më mungon inteligenca. Jo se të mungon ty, tani ti çdo gjë e lidh me veten, mos e lidh me veten tënë. Mua si ka lëp më pëlqen ti, a kupton? A, vetëm si ka lëp? Si ka lëp, si fizik, si sensualitet, si... Vetëm ka si çdo lloj gjëje, a? Si pamje jashtë. Po ka vesh në gjera kot pa sens. Unë të pëlqej ty, u deklaroj. Se i vogël që je, mërë, vaja. Do rritesh edhe ti. Më shpëgoj një gja. Flasin unë se jam me madhe, pas të e folti. Jo, së më pëlqej u kërë. Si do flasë që ti se jam me madhe? Ska është fakt, nuk e që ti bësh. Ashtë të kanë? Së më thuaj mua ato beba, këpëto se shkojnë me mua ato beba. Po fokusosh të disa gjera super idiota. Jo, ti më krasove mua. Nuk të krasove. Nuk të krasove, nuk të brënda. Po prapë, jo, unë vete dikët. Jo, unë pak atë. Jo, jo, jo. Je pak atë sushën. Qëfar roli luan dashuria dhe afeksionin në jetën tënë? Ti jesh i dashuruar është një luks më vete. Si një luks i këto? Në fërë. Apo pak më lartë? Shumë, shumë. Okej. Në që se do i vje dashuris një emër, a mund të përshtate e emër inë fjallës dashuri për të? Jo. Kam shumë dëshirë të shofë nga ty, se sa burja. Unë e fillova me lule, dhe të pakten këtë takimin e sotën do i mbyll me lule. Pra të lule, o? Shumë dë vogël për të. Gjithmonë e gjithë mënyrën për të knashur, më kapën flokët. Edhe flokët e tu elektrizojnë pas me. Sërish surpriza për ty, Ada. Surpriza s'kan të sosur, lule për sëri. Me gjithë të? Jam ndjerë shumë për këdhelur. Jam ndjerë shumë për këdhelur edhe në fundi e kyshte dhe qëndimi i bajos. Të të përkëdhel të kaj shumë edhe të të bënd të të ndjesh e veçante. Tha shumë gjatë programit të sotë. Me gjitha të, i the në një moment më përqenë si kalëp. Mos është kjo arsye e gjitha të përqenë fizikisht, Ada? Mund të flatë pra? Pjesën e kalëpit në pas vazhdoja, jo? Si fizik, si kalëp, sensualitet, fola për gjitha. Përveç shpirtit të bardhë. Po tani shpirti bardh dhe kalëp janë. Se mendon vetëm për vetë shpirtit bardh. Nuk e tha. Nuk e tha, pse duhet më thon. Jo, jo, sensualiteti tani unë sensualiteti. Edhe një herë Bruno sa dëgjoj. Sensualiteti, një, edhe fiziku është e njëjta aspekt. Tha shpirtin e bardh që në fillim pastaj u kthena fiziku. Rrash sa kalen ato të mua. Me gjitha të duat të ndalem të kada, sepse ndjesit e tua pa tjetër që janë më të rëndësishme se të gjithë mendimet që ne mund t'i apim këtu në studio. Unë duat të di realisht nga ti. Unë ndjeve kaqër për këdhelur dhe mendon dhe ndjeve vërtet një përqim shumë të matë të bajos në dajteja, apo mendon që gjithë të surpriza ka ishë në daj, gjithë të performanca, kanë qënë më tepër që bajo të marri vetë vëmëndja për vetën e ti përmes këti takime. Bëra duratat normale që kanë qënë që të më treqin vëmëndje, jo vetë mua për të gjdo loj femre, edhe unë për t'isha mashkull, do t'a bëja të gjë, por që akume jam me pikpyetje, se nuk është se duhet të shikoj bajon... Me pikpyetje për qëfar? Jam me pikpyetje për faktin që bajon, nuk e di, ndoshta e ka dhe këtë tipin vetë që i bën gjdo goce, ato duratat, dhe bën pas sinceritet. Kurse tek
te pjesa ime, dua ta them që e ka bërë sinqerisht, dhe më pëlqen ta them ashtu, po dua ta shikoj më shumë. Do ta komentojmë pak më gjatë edhe bashkë, Arjan, këtë moment, por do shkëputemi vetëm për disa sekonda mesazh promocional. Sa po u lançua në tre, kremi Strian X kundër strijave të reja dhe të vjetra. Të gjithë kemi qenë skeptik para se të vinte, sepse heqja dhe parandalimi i strijave është konsideruar mision i pamundur. Strian X theu parashikimet, përdoret në parandalimin e strijave gjatë shtatzanisë dhe heq strijat e kuqe dhe të bardha. Vjen në dy forma, Strian X Pink për strijat e kuqe apo të reja dhe Strian X White për strijat e bardha ose të vjetra. Aplikohet në këtë formë, lani zonën e strijave mundësisht me sfungjer që të largohen qelizat e vdekura, e thani mirë zonën që të përtitet sa më mirë. Aplikoheni me lëvizje rrotulluese për 30 deri në 60 sekonda 2 herë në ditë. Efektet e para duken pas 4 javësh përdorim, efekti maksimal duket pas 60 ditëve trajtim. Është prodhuar në Francë dhe është sjellë në Shqipëri nga Incomed. Si e komenton ti të gjithë këtë, gjithë veprimet e Bajos, komplimentat, surprizat, kufje, përshafime? Nisur nga çfarë tha Ada, në fund unë i jap të drejtë që duhet të shikoj. Po se çfarë duhet të shikosh Ada, përveç asaj që ti the, është edhe diçka që do ta them unë tani. Por para se ta them të, duhet të veçoj edhe të përgëzoj Bajon për takimin që ka bërë, sepse ishte një takim ndoshta shumë romanticitet, nuk kishte romantizëm, por kishte mirësjellje, kortexhim, dhurata, biles ideja. Ai Trëndafili Zi më kujtoi një film të famshëm, Tulipani Zi me Alain Delonin, që është një nga filmat kult, domethënë të kinemas, dhe është një gjetje perfekte, domethënë djali duhet të ketë këto elemente të tilla, që nëse në një mënyrë nuk e tërheq një vajzë, nuk i tërheq vëmendjen vajzës, gjen forma të tilla që janë me të vërtetë shumë të bukura dhe unë dua që në takim djen t'i bëjnë surpriza. Qoftë simbolike apo dhurata vajzave, dhe është gjë shumë e bukur. Dhe dua të stimulojmë në këtë mirësjellje, komplimenta dhe në këtë afrimitet që jepet ndaj vajzave. Por thash se çfarë mund të fshihet pas kësaj mirësjellje dhe këtij kortexhimi. Në sensin jo se ka një shtirje, por është një gjë tepër e rëndësishme që ju vajza duhet ta keni parasysh shumë mirë në raste kur keni të bëjnë me djem të tillë si Bajo. Nuk është rasti Bajos, po këta djemë që bëni dhurata, kortexhojnë, kanë një mirësjellje pafund. Nëse me të vërtetë doni ta njihni një djalë, mos vëreni mirësjelljen e tij. Por mos u gënjeni nga këto kortexhime që disa i bëjnë, janë mjeshtrit më të mëdhenj për ta bërë dhe për ta realizuar, sepse ta shikoni me të vërtet një djalë, mos e shifni kur ju bëjnë dhuratat. Shikoni atëre kur nuk i plotësoni një dëshirë, atëre kur e provokoni dhe e kundërshtoni. Dhe aty do jini pasaj dhe atë pjesën tjetër që nuk shfaqet në këtë anën e mirësirë. Okej, mirë. Mirë, jemi në fund të programit edhe për sot. Më vjen keq, nuk kemi më shumë kohë sepse kam edhe një moment tjetër që duhet të ndalem. Po, hysena fundit. Okej, atëherë me qenë se unë hyrjen time nuk pata mundësi që të shfaqa pëlqim për pëlqimet e mia për vajzat, kisha një dhuratë të vogël për një nga preferencat e mia këtu, që është Ada. Ada. Ada ta pas ka kuptuar pikën e dobë. Nga Ada deri në këtë moment mund të themi që është vajza që ka marrë më shumë dhurata nga djem? Dhurata është një byrzylik i cili është një byrzylik i përfshirë nga dy simbole që janë dora e fatit, që është për ta ketë për fat mirë, sepse Ada është shumë e mirë dhe dua ta ketë për çdo për fat sjellës, edhe syri keq që mos ta marri. Dora e fatit. Syri keq, okay. Mos ta marri syri keq, dhe dora e fatit që ta ketë për mbarësi. E ka, ka syri Ada. Mirë, ulu Hysen, ulu në vendin tënd të lutem. Ka sjell varse në asaj të Titanikut, më duket. Mirë, moment shumë i bukur është ky në fakt kur djemt i bëjnë dhurata vajzave, megjithatë nga krau tjetër në situatën e Hysenit, duket edhe tingëllon pak e çuditshme se po shija dhe reagimet e Alvisës gjatë gjithë kohës që ishte duke qeshur. Alvisa që e njeh shumë mirë, duhet na thotë çfarë po shije. Po, të shtoja diçka të fundit edhe për çunat, se shikoj që mrinë shumë ftoht në backstage, doja t'u thoja që konkurrencën ndiheni midis njëri tjetrit, jo midis mejella. Kështu që me mua rrini të qetë. E diskutojmë në një moment tjetër. Këtë duat të ndalim të Kalvisa. Alvisa, ke qënë gjatë gjithë kohës duke i qeshur në këtë moment? Asi, pura më erdhi mirë, më bëtë shumë qefi që Ada është preferenca të ti dhe nuk e dhia që kishte preferenca të ti. Alvisa, a e ke mbyllur? Nuk duat të komentoj fare. Ka ardhë është prezentu me emrin tim, të vazhdoj me emrin e vetani. S'pinteresan fare.
është prezantuar me emrin. Të kam folur dhe me produksionin që nuk dua që të prezantohem në emrin me ishi Alvisës, edhe këtu e kam thënë, kështu që deshe ashtu hyre. Po edhe titulli me atë emër u prezantove ishi Alvisës. Ne kanë çfarë problemi ka? Ashtu e merr vëmendjen ti. Edhe çfarë problemi ka? Gjithë kanë nga një ish, emri ngelet, isha ndrohet. Ish ngelet. Ta dish. Ish ngelesh. Boni gati për radhën atë. Isha ndrohet. Wow. Okej, okay, mirë. Mirë, sepse do të ngelem pak më gjatë në fakt tek Alvisa, nuk përfundojmë këtu programin, sepse siç e kemi bërë zakon her pas here në fakt për të njohur akoma më tepër konkurrentët që kemi në përputhje, shpeshherë i bëjmë pyetje nga publiku, kështu që sot do të jetë momenti i Alvisës. Pyetje për Alvisën nga publiku. Do të themi të Alvisa vetëm pas disa sekondash, mesazh promocional. Sot Jugistore vjen me një lojë për të gjithë ju që jeni ndjekës të rregullt të përputhen. Nëse hyni tani në faqen e Jugistore në Instagram, do të gjeni të postuar një foto me logon e përputhen ku duhet të komentoni njërën nga vajzat tona dhe emrin e djalit që mendoni se ajo vajzë do të zgjedh për takimin e radhës nesër. Për të gjithë ata që gjejnë se kë do të zgjedh vajza në takimin e radhës, do të kenë një surprizë të cilën Jugistore do t'ju atregojë ditën e premte. Shkoni tani dhe bëni follow në Instagram Jugistore, pasi përveç lojrave të shumta ku ju mund të përfitoni, tek Jugistore gjithashtu do të gjeni edhe larmishmëri produktesh unike. Por nuk ka mbaruar akoma, pasi Jugistore ka vendosur që të gjitha kostumet sportive që do të vinë në vazhdim deri në fund të sezonit dimror do t'i gjeni me 20% ulje. Tashmë ju e dini që Jugistore ka çmimet më konkurruese në treg. Bli sigurt online me Jugistore. Ok, jemi gati tani të shkojmë tek pyetjet për Alvisën. Pyetjet e publikut. Çfarë është ajo gjëja që ti e ke bër, por je pishman dhe nuk do e bëje kur? Nuk kam asgjë që jam bër pishman. Çdo lloj gjëje që kam bër në jetë, i kam bër se i kam dash. Ok. Cila është pjesa e trupit që ty s'të pëlqen? Se di nëse mund ta quaj pjesë të trupit, po dhëmbët nuk më pëlqejnë fare. Ok. Mirë, Eci. Çfarë mendimi ke për bashkimin tani pas situatave të ndodhura? Shumë mendim të mirë kam. Jemi sjaruar prap në pak në backstage. Kemi folur, kemi qenë në fakt disa ditë, mos më shumë se një javë që nuk kemi kontaktuar fare me njëri tjetrin. Nuk e di çaj nati i kish, as unë si kam folur asaj jo, po tani jemi mirë. Po kam përshtypjen ju ka ardhur edhe momenti të keni ndonjë takim sqarues sepse duhet të sqarojeni po, nëse keni patur dhe këtë shkëputje me njëri tjetrin në bashkim. Po tani janë rregulluar gjërat mes jush, keni filluar prap komunikimin? Po, ne me Alvisën, unë me Alvisën nuk kam folur ndoshta 2 javë ditë ka pasur një grisje të vogël. Po javën e fundit kemi bisedu, kena fol, jena ron kontakt përsëri. Po pse ka qenë kjo krisje? Po se di, ajo shkoi rrugës vet, unë rrugës time. Bashkimi është mërzit me zgjedhjet që unë ka bër. E ka cekur dhe në një moment tjetër dhe kjo ka qenë arsyeja. Po ti kem pati natur inati për mua dhe unë për ty. Këtë, okay, është dy anshme, s'ka qenë vetëm. Do shohim nëse do të keni takime të tjera sa më shpejt mundësisht që të sqarojmë të gjithë se çfarë ka ndodhur. Ti të sqaroj i themi gjë bashkimin, nuk është se kur inatet janë të dy anshme u sheshuan, është akoma më problem se sa kur janë të një anshme. Prandaj na vini takim. I duhet një takim, mendon edhe bashkime. Okej. Okay. A mendon se ishi jot ka ardhur në përputhen për të bërë ty xheloze? Je më e mira dhe Mikela. Faleminderit. Faleminderit për komplimentin, pjesa e parë s'm'intereson fare. Nuk ke një përgjigje për këtë? M'intereson fare. Okej. Okay. Ky ka qenë në fakt një dyshim shumë i madh nga publiku në lidhje me Hysenin pse është bërë pjesë e programit. Unë mendoj se publiku është shumë i zgjuar për t'i kuptuar gjërat dhe unë nuk dua të flas fare, prandaj. Ti nuk do të flasësh fare, po edhe përgjigjen dhe me këtë që the. Okej. Okay. Mirë e luajtë skenarin që dëgjuam në prapasken. A, në fakt kjo mund të ketë të bëjë me një video që ka qarkulluar në rrjetet sociale po, në momentin që ti po futeshe në studio, po ktheheshe po, sërish në Prime, ishte një zë që të thoshte bëu agresive diçka e tillë. Po. Unë dua t'i them të gjithëve të qetësohen sepse ai zë ka qenë zëri i Brunos, të cilin po, dhe dua ta falenderoj në këtë rast që Bruno ka qenë pranë. Ka qenë i vetmi në fakt që të ndoshi po, jashtë në atë moment. Po, po. Dhe e pa shumë mirë se sa isha prekur dhe në situatë që më ka parë Bruno, as më ka parë asnjëri në jetën time dhe thjesht donte të më jepte pak kurajo që të isha e buzëqeshur diçka me të. Se donte të kthej dhe i thash më mirë ktheu dhe lufto, domethënë, dhe me kokën lart se sa qëndro pas. E kupton? Sepse e gjidor. Egoiste për veten e saj. Ego vjen nga greqisht fjalash për veten e vet. U egoiste dhe sulmo e keq. Mos mendo për tjerët. Nuk kemi çfarë. Mendo për veten këtu. Si? U egoiste dhe sulmo e keq. Egoiste pra, e ke shpjeguar shumë mirë, i kem përmbledhur, s'kemi çfarë të themi më. Po pse ora, ajo mendonte për ty. Edi termin egoist apo se duhet mendonte për ty? Se shpjegova një herë. Okej, okay, rrecë me pyetje të tjera. A mund të më tregosh se
a është gjithçka e skenuar aty në përputhen? Jo, nuk është me skenar, të paktën unë, çka kam folë, çka kam bërë deri tani e kam bërë në mendja ime. Dhe çka kam ndier. Dhe këto të papriturë që të kanë ardhur në program, ka qenë skenari im, s'ka si të jetë skenari im dhe i produksionit besoj, kanë ndodhur gjëra shumë spontanisht. Okej, okay, mirë. Ecim. Cili nga çunat është i preferuari i mamit tënd? Jo, tani kemi diçka se unë që kur kam hyrë javën e parë kam kërkuar sugjerimin e mamit se jam shumë e lidhur me mamin edhe gjithmonë dua të marr një mendim dhe mami asnjëherë nuk më ka thënë një emër sepse do që të vendosun vet. Duke qenë se ka gjithmonë besim te veprimet edhe gjërat që un boj, nuk ma ka dhënë asnjë emër. Dhe ka frikë se ndoshta më duket të të kërkoj. Nga që e dëgjoj shumë, mendon se ka shumë ndikim të madh tek un dhe nuk më thot asnjë emër. Po ti një ndjesin nuk e ke? Çfarë djali mund t'i pëlqej mamit tënd që ti të kesh në krah? Se çfarë pëlqej mami e di, po një emër këtu brenda nuk ma ka thënë. Nuk ta ka thënë. Okej, okay, mirë. Çfarë mendimi ke për Edin? A do dalësh më në takim atë? Unë nuk e di se çfarë kërkon Edi këtu një herë, çfarë do, çfarë s'do. E shoh shumë në ajër. Edhe për pjesën do dal takim apo jo me atë, nuk është se dua t'i jap një përgjigje tani, thjesht nuk e shikoj për shembull tek unë, nuk e shikoj që është fare i fokusuar. Unë në fokus nuk jam tas asnjëra këtu. Gjitha vajzat më pëlqejnë. Qysh? Gjitha vajzat më pëlqejnë, kanë një nesan që më pëlqen, kështu që edhe. Po pra, ti isha duke thënë që je pak i shpërndar, nuk je i fokusuar diku. Po, kjo është shumë shpejt për me vendosë është. Baj mënd vetëm. Avash, avash, sanët e mira kanë ku. Po, po. A kupto? Po. Mund se ke marrë pak ma varë se ç'duhet? Ta marrë, avash. Unë i shkoj gjërat shumë ka dole. Okej, okay, mirë. Me cilin nga djem do e bëje një kërcim në studio? Duke qenë se jam taki me Bruno, normalisht me Bruno. Me Bruno. Do ta kemi tani këtë kërcimin? Ja. Atë, në jo, thot Mikela. Mikela gjithmonë do ne i prisim momentet në hajde Bruno. Po. Kështu, e mbylli me këtë kërcim që mua më pëlqeu në fakt si kërcim. Nga krahu tjetër vura re mimika të ndryshme këtu në studio, që kam perceptime të ndryshme për këtë kërcim këtu në studio. Megjithatë, nesër do të kthehemi sërish në përputhen dhe do të kemi takimin e Alvisës dhe Brunos. Di që është një takim shumë i bukur. Vetëm nesër, bashkë mirëpafshim.